Mashtruese, pa ftyrë, shpifsirë. Mshele ti. Mshele ti. Mshele ti dhe burrnia nuk janë dy dreza paralele. Ti dhe ti dhe burrnia janë dy dreza paralele. Që s'do takohen kurrë. Që s'ka nuk taku kurrë. Kurrë nuk do takohen. Nuk del në prime, jo. Nuk Nuk jetoj për prime. Unë nuk jetoj për prime. Valbona Mhilli, pseudo moderatorja që ju vjedh kohën njerëzve, që s'respekton. Po po. Po po. Po po se ka vjedh kohë televizive në radio. Ka vjedh kohë televizive. Kjo është ajo, po futna pra, futna pra. Po po se u fut, jo nuk e qes vetën keq. Kjo që thot mu ka ngacmu Xeni që qes, s'i vjen turp. Po e ke Ka kamera në këtë shtëpi. Ka kamera dhe ka zë. E pa fytyrë. Jo, jo, se nuk niset, nuk niset, nuk niset emisioni. Nuk niset emisioni. Nuk niset emisioni. Le or mashtrus. Po që kam mësu ndryshe pra, që kam mësu ndryshe kjo, me njerëz që i vinë me teze ngacmojnë. Unë kujt i them teze, e kom teze unë. Jam jo ka ka burrni, ka burrni si to. Ka burrni, ka burrni e ftyrë. Ka burrni e ftyrë to. Një moderator, e, nuk vjen si e ftuar edhe nis emisionin. Përshëndetje, mirë se erdhët. Çmimin e parë me grupin. Cili çmim parë? Cili çmim parë? Cili çmim? Ti na dhe çmimin e parë, po shih që ishin tjerë mërë. Ndro kasetat, ndro kasetat, ndro kasetat. Ti me qenë vetmja femën në botë. Ti me qenë vetmja femën në botë, Zena Ruçi nuk merret me ty, kurrë, kurrën e kurrës. Çka nuk, me njerëz që s'kanë kapacitet që s'mundin, pa e se na lodh me prime. Po unë tate nuk shkoj, nuk shkoj mu bo, nuk bëj fake, nuk bëj romanca fake për me dalë në prime. Kurrë, kurrë, unë idiot, kurrë, kurrë Laertit, shujti, shujti i pa burr, shujti i pa burr, i pa burr, shujti, ik, ik, ik i pa burr. Pa burrni, s'keni, nuk dini qa me thonë.